Të qenit personi cili gjithë një ndjek të drejten, ndonjëherë di të mos pëlqehet nga të tjerët, por kjo asnjëherë nuk është penges për të realizuar ëndrat e për të punuar profesionin me shumë përkushtim. Avokatura është profesioni i saj. Shëndrita Muriqi Berisha, qysh në fëmirin e saj, kishte vizionin e saj për këtë profesion të cilin tashmë e ushtron. Një profesion krej tjetër nga ato që kemi qëllën dhe nga tani në rubrika profesione, e sot të klasin më shumë dhe profesionin të avokatës. Të ndjej kuritet të drejtës, është besoj një sfidë në vete dhe disa persona dhe mund t'ja dalin, duke u shkolluar edhe duke ndjekur këtë si profesion. Pa tjetër që falenderoj dhe kam pensin që sot ta kem ofër për profesionin e saj dhe për biseduar prejtërët profesionin të avokatës, Shëndrita Muriqi Berisha, të cilën e falenderoj shumë. Dhe të doja fillimisht të nisesha nga pika më e parë e profesionit tënë, nga pika kyçe, ku ka nisur dëshira për me qenë një avokat, ku e ke vrejtë për shtë avokat? Se kur ka linë dëshira për me dash të drejten, nuk mund të them saksisht, por duku nisur nga fakti se jam një person komunikativ dhe qysh nga fëmëria në të qoftë se më është dukur se dikujt i është cenuar e drejta, kam reaguar, mendoj se gjithmonë e kam dashur të drejtë. Studimet postdiplomike i kam përfunduar në Universitetin e Pejes, më pas kam vazhduar në Universitetin e Prishtinës magjistraturën në lëmin civile. Gjatë kësaj periudhe paralelisht kam regjistruar praktikën në një zyrë notariale në Pej, më pas për të vazhduar në gjykatën themelore në Pej, po ashtu si praktikante vullnetare. Kjo periudhë praktikës më ka shërbyer të ngritem profesionalisht, duke qenë se kam dashur punën edhe dijen, kam vazhduar tutje si praktikante në Agjencinë për Ndihmë Juridike Falas, në Prokurinë Themelore në Pej dhe në zyrën e avokatëve. Përfundimisht, në vitin 2020 jam punësuar si bashkëpunëtore profesionale në komunën e Pejës, në zyrën e avokaturës të komunës së Pejës. Aty kam nisur rrugtimin tim për të qenë avokate. Në njëjtën kohë jam përgatitur për licencim si avokate. E si në çdo profesion tjetër, sfidat e shumta kanë qenë gjatë këtij rrugtimi, e patjetër edhe arritjet të cilat ajo sot i gëzon. Mendoj që në vendin tonë, duke marrë parasysh se në situatën për momentin ku gjendemi, është ka humbur besimin në sistemin e drejtësisë, mirë po gjithsesi ne mundohemi që me punën tonë t'i bindim palët që ne vërtet e kërkojmë të drejtën dhe arrijmë të drejtën. Natyrisht jo gjithçka është e lehtë, natyrisht që ka sfida dhe do shumë punë, por unë jam jetare asaj që ne kur duam një të drejtë mund të arrijmë atë. Ne i shfrytëzojmë të gjitha instancat e mundshme, fatmirësisht kemi disa instanca në sistemin gjyqësor, dhe kështu që në avokatura Muriqi Berisha e bën të pamundurën që të arrit deri në final të qëllimit për cilin palët kanë hyrë në zyrën tonë. Klienti është personi kryesor që ne e vlerësojmë sapo në momentin që ai na i beson neve punët e veta. Avokatura jonë është përpjekur maksimalisht gjithmonë për të arritur suksesin. Ne nuk mund ta garantojmë 100% suksesin sepse jo gjithmonë varet nga ne, por ne bëjmë të gjitha përpjekjet e mundshme që brenda ligjit të shfrytëzojmë të gjitha instancat dhe të gjitha mundësi që ligji na ofron. Avokatura Muriqi Berisha suksesin më të madh ka pasur kur ka lidhur kontrata me disa biznese për përfaqësim e posaçërisht me komunën e Pejës si institucion. Kjo i ka shtuar vlerat punës tonë, andaj për ne është privilegj ta përfaqësojmë edhe komunën e Pejës si avokatur. Ndonë se ajo ka pasione të shumta, por vetën gjithnjë e gjen te ky profesion, i cili për të është puna të cilën e bën më së miri. Mendoj që ky ishte vendimi i durë për mua, sepse pas atyre 5 vitesh përvoj pune praktike, isha në atë kulmin ku dëshiroja që t'jem e pavarur dhe ta shpreh punën time si e pavarur. Në fillim të hapjes së zyrës, zyrën e fillova me 0 klient, me të ardhura të mbledhura të cilat më janë nevojitur për hapjen e një biznesi si biznes i ri, si edhe për mbulimin e kostove si avokate. Të jesh avokate në qytetin e Pejës është një sfidë e madhe, sepse ka konkurrencë të madhe. Po flasim për një qytet vogël me një numër shumë të madh avokatësh. Kjo nuk ta jep mundësinë që ti të zgjedhësh vetëm një limit të caktuar, andaj sot punoj izotroj mirë edhe lëndët civile edhe lëndët penale. Pas shkollimit, ajo tashmë ka dhe vite punë, në të cilat ka fituar përvojë. E nga kjo, ajo thotë se gjithnjë do e bëj këtë punë e do të punoj për të drejtën.
Natyrisht që gjatë periudhave të 5 viteve praktika kuptohet që nuk janë paguar. Kjo ka qenë një ndër sfidat kryesore që e ka bërë të themi të pamundshme rrugtimin tim edhe suksesin tim aty ku unë dëshiroja. Në të njëjtën kohë duke qenë nën e ka edhe ajo sfidat e veta sepse në njërë anë duhet t'i përkushtohesh edhe familjes, në anën tjetër të jesh një avokate e mirë dhe një nënë e mirë don kogja mund dhe sakrificë. Por gjithsesi në momentin që ti e shes suksesin tënd, ja vlen dhe kur e kthej kokën prapa, nuk penduam për gjithmundin që kam bërë. Shëndrita, ti besoj që je udhëhequr nga një parim për gjatë krejt kësaj periudhe që edhe ke studiuar, po edhe ke pas si profesion e si pasion drejtësin. Tregom cili parim të ka udhëhequr në këto vite që vetëm si është një pyetje shumë e mirë. Sepse gjatë kësaj periudhe kur kam pasur këto vështërsi, gjithmonë në ekranet e vendeve ku punoja, i kam vënë tri parime: beso, puno dhe mos u dorëzo. Sepse kjo besoj të kam mbajtur. Kjo ka qenë ajo që gjithmonë e kam pas parasysh në momentin që unë kam hapur kompjuterin, i kam parë para vetes ato parime dhe e kam vazhdu ditën me vullnetin më të lartë për me arritë synimet e mia. Për momentin, ambicia ime vetëm është të jem e suksesshme në profesionin e avokaturës, mirë po kjo nuk e përjashton mundësinë që në të ardhmen të konkuroj në Akademinë e Gjykatës dhe prokurorëve, kështu për të transferuar nga avokatura në mesin e prokurisë apo gjykatës. Për fund, kisha dashtë me ditë nga ju, a e konsideroni si një vendim të mirë, në to shta që e keni marrë për profesionë dhe si ndiheni përfundimisht që keni arritjeni në pikën e punës të këti profesioni? Mendoj që si femër dhe si grua është vendimi më i mirë që ka marrë një të time, sepse nuk mundem me imaginu do të vetën lërë këti profesioni.